Ha, na këndojnë Fisnikët, grupi Fisnikët. Elita 5. Do na këndosh diçka shqiptare? Po. Kur duash ti, presim neve. Po t'i qaj hallet, e po të pys ty o shoku im, a e ke pa, a është e bukur siç ka qenë, më thuj të lutem, më kallzo krejt çka din për të, m'i trego gjitha, a është e lumtur me atë që jetën po kalon, zemra sa e don, sa e don, Ti nuk e imagjinon Zemra sa e don, sa e don Ti nuk e imagjinon Ma don trupi, ma do shpirti është e mirë Ajo zemrën ma kputi. Bravo, unë jam publiku jot.